Projekti për zgjerimin e Unazës së re vijon të kundërshtohet nga banorët të cilëve u preken pronat, shtëpitë e bizneset. Madje ata kanë përshkallëzuar protestat, vetëm një ditë më parë kanë hedhur tymuese dhe kapsolla përpara godinës së Bashkisë së Tiranës. Bëhet fjalë për një projekt prej afro 40 milion euro që bashkia është e vendosur ta finalizojë. Presidenti Meta ka bërë thirrje për vendosjen e një dialogu mes palëve për të vlerësuar ankesat me transparencë e përgjegjësi për të shkuar drejt zgjidhjes së çështjes. Ndërkohë që opozita ka dalë në mbështetje të banorëve. Unë kam të ftuar në studio për të diskutuar mbi këtë çështje, por edhe projekte të tjera, është zonja Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike. Kënaqësi që u kam në studio, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Partia Demokratike ka dalë në mbështetje të banorëve, të cilët protestojnë për disa ditësh duke bllokuar edhe aksin rrugor. Çfarë nuk shkon me këtë projekt? Projekti thelbësisht është një projekt I cili është demonstruar nga Partia Demokratike që kemi të bëjmë me një projekt korruptiv ose klientelist, varet çfarë emri duam t'i vëmë. Fillimisht Unaza, pra një rrugë prej 2.5 kilometrash, është parashikuar me një shumë prej 40 milion euro, që është diku tek, siç e tham, 16 milion euro për kilometër. Kjo e ndarë në 3 segmente. Në të treja segmentet janë bërë tendera fiktiv. Do thotë, futet një ofertues I cili legjitimon garën, pra e bën me 2, dhe në këtë mënyrë ai nuk paraqet ofertë, ose nuk paraqet dokumenta, ose nuk I çon kërkesën ditën e fundit, pra në çdo rast është me 0 ofertë dhe automatikisht tjetri e fiton me fondin limit dhe e merr këtë garë në një farë mënyre të paracaktuar. Zonja Zhupa, arrini ti mbështetni këto pretendime me fakte? Po. Absolutisht, unë kam publikuar dokumenta, cilat I kam edhe në telefonin tim, qofse duhet I referohemi datave. Kemi të bëjmë me të treja tenderat si Biba X dhe DH Albania janë fituesit e lotit të parë. Edhe në këtë rast, vëllezërit Hysa nuk kanë paraqitur ofertë. Fituesi I lotit dytë është Salillari, përsëri me vëllezërit Hysa, ku këta nuk kanë paraqitur ofertë. Gjithsesi, për te emrave të përveçëm, ju pretendoni se kemi të bëjmë me një skem korruptive? Patjetër, sepse sidomos tek loti I parë, të cilët ne kemi dhe dokumenta. Ndërkohë keni ankesa edhe në lidhje me koston? Po, nuk do të jetë një rrugë e thjeshtë, do të ketë edhe vepra, mbikalime, nënkalime. Domethënë, kemi të bëjmë me një kompani e cila ka marrë 18 milion euro dhe ishte në momentin e hapjes tenderit dhe në momentin kur u shpa fitues në sekuestro. Me ligjin shqiptar, me ligjin e prokurimeve publike dhe me çdo logjik të ftohtë edhe sikur mos dije fare nga ligjet, e kupton që një kompani në sekuestro ti nuk mund t'i japësh 18 milion euro për një vepër, sepse nuk e garancin një herë ligjore, sigurinë ligjore që ajo do ta kryejë punimet kur llogaritë e saj janë të bllokuara ku është në sekuestër. Nëse është një situatë të tillë, po të denoncohej, do të ndërhyjnë organet kompetente? Është denoncuar, janë nxjerrë me dokumenta, unë dokumentat I kam këtu dhe mund t'ja u jap me vendim gjyqësor nga përmbarimi. Sekuestro është vënë me datë 3/7/2018 dhe është hequr me datë 24/10/2018. Tenderi është bërë dhe është fituar brenda kësaj periudhe. Pra, në periudhën kur këta futeshin në tender dhe dinin fitues nga tenderi, ishin në sekuestro. Dhe ndërkohë, nuk kanë asnjë mënyrë që prokuroria nuk fillon hetimet, ata dalin e thonë, s'ka ndonjë gjë, ishte në sekuestro, po s'është në sekuestro, domethënë muhabetet pa dëgjuara kur lidhet me shkeljen e ligjit, ndërsa kompania tjetër, e cila është partnere e kësaj kompanisë në sekuestro, është një kompani offshore, nga Delaware I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me një person fizik që rezulton banore në ishujt Seychelles. Pra duket qartë që pronarët cilët nuk dihen, se pronarët e offshore nuk dihen, mund të jenë... Megjithatë s'është rasti I parë që operohet në Shqipëri edhe në projekte të rëndësishme me kompani offshore. Është shkelje e madhe dhe abuzim I madh në të gjitha rastet, qofse është përdorur edhe në raste të tjera. Unë këtë e kam denoncuar sepse këtë kanë fakte, por në çdo rast si do vihesha ndjeni për këtë gjë, do të bëja të njëjtën gjë, do ta denoncoja, sepse ne japim paratë e taksapaguesve shqiptar, njerëzve dhe pronarëve të panjohur, që nuk e dim nëse këta pronarë janë Rama dhe Veliaj vetë,
mund t'i mund t'i shti, mund t'i kudo, pra unë s'dua ta lutem fare kush janë pronarët, por një gjë është e sigurt që këta që japin 18 milion euro i njohin pronarët, se ndryshe nuk mund t'i japin 18 milion euro në një tender fiktiv pagar një firme fantazëm offshore bashkë me tjetër në sekuestër. Autoriteti rrugor shqiptar pretendon se procedurat janë kryer konform ligjit. Ne do të ndjekim një insert e do të kthehemi në studio. Procedura e prokurimit është zhvilluar në përputhje me ligjin numër 9643 datë 21/2006 për prokurimin publik i ndryshuar, VKM-s numër 914 datë 29/12/2014 për miratimin e rregullave të prokurimit publik e ndryshuar. Kjo procedurë bazuar në detyrimet ligjore të mësipërme është zhvilluar e hapur me mjete elektronike. Dokumentet e tenderit përfshirë të gjitha shtojcat e nevojshme si projekt, specifikime teknike, preventiv dhe kërkesat për kualifikim janë bërë publike në datën 10/9/2018 dhe janë lehtësisht aksesueshme nga çdo person i interesuar. Në dispozicion të operatorëve ekonomik janë vënë 37 ditë kalendarike për përgatitjen e ofertave dhe dokumenteve shoqëruese përkatës, nga minimalisht 30 ditë që kërkohen bazuar në rregullat e prokurimit publik. Referuar dokumenteve të tenderit janë krijuar të gjitha hapësirat e nevojshme për shoqëritë vendase ose të huaja në paraqitjen e ofertave dhe plotësimin e kritereve të dhëna në dokumentet e tenderit. Janë përcaktuar qartë rregullat kur ofertuesit paraqiten si bashkim i përkohshëm i operatorëve ekonomik. Zonja Zhupa, jemi kthyer në studio, kemi ndjekur reagimin e autoritetit rrugor shqiptar që thekson se procedurat në lidhje me tenderat për zgjerimin e Unazës së re janë kryer konform ligjit. Dokumentat që unë tregova dhe kam treguar edhe nga selia e Partisë Demokratike tregojnë qartësisht ato që themi dhe vërtetohen. Por unë nuk pres një reagim të ndryshëm nga autoriteti rrugor shqiptar për arsyen e vetme se është autoriteti që ka përgjegjësi mbi këtë shkelje ligjore. Pra nëse ai do dilte dhe do thoshte që zonja Zhupa Partia Demokratike ka drejt, do të thotë që do të pranonte ti thoshte burgut hapu. Dhe asnjë me koshiencë, pra deri në fund të gjyqit edhe sikur ta çosh në gjyq do të pranoj pafajësinë e vet e do prezumohet i pafajshëm. Kështu që unë nuk prisja një reagim të ndryshëm. Por një gjë është e sigurt që çdo dokument është dokument shtetëror, autentik dhe i vërtetueshëm kollaj nga çdo kush i cili është publikuar. Dhe ato nuk janë hedhur poshtë. Pra nuk ka dalë as kompania që thotë që kjo nuk është e vërtetë, ja ku është gjendja ime, jo në sekuestro, as arshëja vet nuk ka thënë që nuk është e vërtetë se këta nuk kanë qenë në sekuestro apo këta nuk janë offshore, po ka thënë që unë i kam bërë procedurat sipas ligjit dhe e ka lënë me kaj duke lënë të kuptohet që ky është ofertuesi më i lartë, pa e zënë në gojë, ndërkohë që ofertuesi tjetër futet në të treja rastet kot dhe këtu të bien sy edhe me sy të lirë sikur mos jesh fare ekspert. Po kështu ka ndodhur, pra është futur në të treja rastet ofertuesi tjetër nuk ka paraqitur ofertë, i njëjti. Do të thënë nuk ka ndodhur që është futur një tjetër dhe ka ndryshuar mendim. Nëse ti te loti i parë u futet dhe s'ke ofertë. Nëse ti te loti i dytë u futet dhe s'ke ofertë. Fal, po pse futesh prapë? Se më s'e kuptoj. Kur ti s'ke ofertë i parë, s'e kuptoj pastaj pse futesh te i dyti dhe te i treti përsëri pa ofertë. Ndërkohë pretendimet në lidhje me koston e fryrë të këtij projekti ku i mbështetni? Keni bërë një analizë të posaçme me ekspert të fushës? Në fakt po, Partia Demokratike ka dyshime të arsyeshme se s'mund të them një projekt i cili ende nuk ka filluar, por janë bërë ka dy momente. E para zona që kanë vajtur dhe si ata, unë kam thënë si serbi kosovarë, kanë vënë X kryqeve të banorëve, pa i lajmëruar para, pa i thënë përpara dhe problemin e banorëve besoj do ta trajtojmë veç kësaj. Dhe kanë zërë një zonë e cila është shumë e madhe se sa projekti i cili ishte projekti Unazës Madhe në kohën e Lulzim Bashës. Pra nëse parashikohej 25 metra zgjerimi, tani me këto kryqet që këta kanë vënë nëpër Unazë shkon deri në 60 metra. Ka pasur në fakt edhe një deklaratë dje nga Taulant Balla, banorët që protestojnë le t'ia kërkojnë Lulzim Bashës sepse gjurma e këtij projekti është firmosur teksa ai në kohën kur ai drejtonte Bashkinë e Tiranës. Dhe këtu ka dy momente. E para, Lulzim Basha me VKM në vitin 2011, qeveria Berisha në fakt se ishte qeveria Berisha, ka nxjerrë që çdo banor i Unazës Madhe, por edhe i projekteve tjera do të shpronsohet me një çmim tregu pavarësisht nëse është i legalizuar apo në proces legalizimi. Dhe dy VKM-t që ne
publikuam dhe lista e banorëve e tregonte qartësisht dhe ata që ishin në proces merrnin një lloj sikur ta kishin mbaruar procesin e legalizimit, sepse është siguria juridike dhe është e drejta e banesës, është e drejtë kushtetuese. Pra nuk kemi të bëjmë me strehim, nuk kemi bërë me luks apo kemi bërë me kazino edhe hajde një aktivitet. Qartë, por nuk është rasti i parë në fakt që për arsye veprash madhore edhe në qytete të tjera, por edhe në zona të tjera të Tiranës ka pasur shembje të objekteve më herët. Ato që kanë qenë të paligjshëm nuk kanë marrë përfitime të tilla, por bonuse, trajtime speciale nga ana e bashkisë që ra 1 apo 3 vite, siç edhe ka ofruar në rastin konkret bashkia për banorët. Kemi të bëjmë në të gjitha rastet me shkelje të VKM-s, e cila nuk është hedhur poshtë me një VKM tjetër, por shkelje arbitrare nga ana e bashkisë edhe e institucioneve të shtetit. Ata banorë kanë të vetme në shtëpi aty, kanë kursimet e jetës aty, dhe ti nuk mund të marrësh dhe thua se do të paguaj një vit qera, se pas një viti çfarë do bëhet me të. Se pas 3 vjetës çfarë do bëhet me të. Ti nuk mund të trajtosh qytetarët e tu si qytetarët palishëm, ndërkohë që ata të kanë paguar gjithë këto vite taksa, kanë paguar gjithë këto vite tatime, taksën e pronës, kanë paguar gjithçka, kanë paguar edhe dokumentat që kanë futur në proces legalizimin e shtëpive. Ndërkohë që erdhën në pushtet dhe ke 5 vjet që bën fushata legalizime fala. Ju thoni shkelje të sigurisë juridike, por në fakt ligji nuk është se i mbron ata që kanë ndërtuar pa leje që të shpronsohen për një objekt që në fakt apo për një pronë të caktuar që nuk e ka në dokumentacion si pronësi të tyre. I mbron, VKM-ja e 2011-s i mbron që nëse ty të prishet për interes publik, ke të drejtën të shpronsohesh njësoj si ata që e kanë me dokumenta, kur ke banesën tënde, pra kur ke strehimin tënd të lidhur me atë shtëpi dhe kur je në proces legalizimi, siç janë të gjithë banorët e Unazës. A nuk do të kthehej kjo në një precedent që do të kishte një kosto të madhe edhe në zona të tjera apo qytete të tjera që do duhet të bëheshin ndërhyrje dhe nga ana tjetër të shpronsoheshin? Në fakt nuk mund të themi shpronsim, por të paguheshin me vlerën e tregut objektet e paligjshme? Sa herë që kemi të bëjmë me banesat të qytetarëve dhe sa herë që kemi bëjmë me qytetarën që kanë paguar taksa tatime, fatura ujë, fatura energjie, gjithçka i kanë dhënë këtij shteti, ata thoshin të paktën ne paguajmë 8 milion lek në vit për shtetin në taksa tatime, fatura etj. Shteti duhet i përgjigjet qytetarëve të vet në çdo rast, pavarësisht nëse ky krijon apo nuk krijon precedent, sepse kemi të bëjmë me qytetarë të lishëm, kemi bërë me drejt kushtetuese dhe kemi bëjmë me mbrojtje ligjore. Përderisa është një VKM në fuqi që e parashikon këtë, ne duhet të qëndrojmë strikt këtyre parashikimeve. Aq më tepër që edhe sikur mos të ishnin pjesa ligjore, duhet të jetë pjesa morale, duhet të jetë pjesa qytetare. Ti nuk mund t'i vësh kryq shtëpive të tjetrit dhe ta nxjerrësh një ditë bukur jashtë, sepse ti aty do ndërtosh qoftë një rrugë, qoftë një spital, çfarëdo lloj gjëje që të ndërtosh, ti nuk mund të shkelesh mbi jetën, mbi dinjitetin njerëzor, mbi sakrificat e njerëzve aty. Nëse i referohemi të dhënave zyrtare, qoftë nga bashkia apo autoriteti rrugor shqiptar, janë rreth 163 objekte që nuk pritet të përfitojnë, sepse nuk janë të legalizuara. Nga këto, keni informacion sa janë shtëpi dhe sa janë biznese? Këto në të gjitha rastet janë shtëpi dhe kur janë biznese, sepse bizneset janë në katin e parë të shtëpive. Pra ajo zonë është ndërtuar në mënyrë të tillë që është ndërtuar fillimisht për banim dhe gjatë kohës mos pasi në një punë, mos gjete në një sistemimi, sepse janë njerëz që kanë ardhur në Tiranë, i kanë transformuar katet e tyre të para në biznese, të cilat janë biznese ndryshme, dyqan lagjes, etj, parukeri, nga bizneset vogla kuptohet. Bizneset vogla që paguajnë sot më shumë taksa se ç'paguanin sepse ju e dini se çfarë po ndodh me bizneset e vogla, me taksat bashkiake, me taksat qeveritare. Paguajnë në mënyrë të rregullt dhe kanë një dosje të rregullt për këtë dhe mund t'ia faktojnë shtetit. Kështu që në të gjitha rastet kemi të bëjmë me të drejtën për strehim. Dhe kjo e bën edhe më tragjike situatën, sepse ti përveç se do t'i heqësh banimin, ti do t'i heqësh dhe punën. Pra edhe kur ti e shpronson, pra unë marr rastin më të mirë që ne po kërkojmë, edhe kur ti e shpronson 100%, ti e shpronson për banesën e tij. Dhe në këtë mënyrë ai do të blejë një banesë tjetër. Po ai prap do të ketë vështirësinë se ku do të punojë dhe ku do të sigurojë të ardhurat për të jetuar. Tani imagjino, përveç kësaj të shtohet edhe për të jetuar, pra për të banuar. Pra ti mos t'i japësh as banesë, as mundësi për punë, çfarë do bëj? O do ikë azilant, se këtu s'ka më të ardhme, do kërkoj shpresë diku tjetër, ose do kthehen kontingjent kriminaliteti për të shfryrë të gjitha të Si mendoni se do të shkojë kjo situatë? Paralelisht ne kemi në sfond kemi pamje të protestës së një dite më parë, të organizuar nga banorët e Unazës së Re që preken nga zgjerimi i këtij segmenti përpara bashkisë së Tiranës, nga ana tjetër bashkia
referuar edhe deklaratave të fundit edhe një ditë më parë pas protestës, duket e vendosur për ta çuar në fund këtë projekt. Po, jo vetëm kaq, por kryetari i bashkisë duket i vendosur që mos të kryej funksionet e tij, të mos takoj banorët, se ka detyrim të takoj qytetarët e Tiranës kur ata i paraqesin dhe kërkesë me shkrim, por edhe kërkesë publike, të paktën një përfaqësi të tyre, i quan ata shpellar, i quan në format nga më të ndryshme, ndërkohë që ata janë votues edhe të Partisë Socialiste dhe biles në atë zonë Partia Socialiste ka fituar më shumë se sa edhe vetë Partia Demokratike, me premtimet për legalizim falas, me premtimet që këtu do të bëhet çdo gjë sipas rregullave dhe projekti nuk do t'ju cënoj juve, ndërkohë që tani nuk shkon t'i takoj as deputetja e zonës Blerina Gjulameti që ata kanë kërkuar, as kryebashkiaku Veliaj. Ajo që duket është që protestat nuk do ndalen dhe protestat çdo ditë edhe përshkallëzohen dhe bën edhe pak më të forta në kuptimin për të kërkuar atë që ata e kanë me të drejtë. Duket që bashkia pavarësisht se çfarë thot ka një tërheqje dhe deri në fund besoj do tërhiqet. Ku e shihni tërheqjen? Po e shikoj sepse në momentin që në fillim ishte një vit që ra, dhe mbas protestave e çoi në 3 vjet. Unë këtë e quaj një lloj tërheqje. Pres që deri në fund të protestave të ketë një lloj reflektimi nga ana e institucioneve shtetërore për t'i thënë atyre shpronësim të plotë të gjithë banorëve 100% me vlerën e tregut. Sa shkon kostoja për të shpronësuar? Kur themi shpronësim, fakt 163 nuk janë objekte të regjistruara dhe me dokumentacion pronësie. Meritojnë edhe ato me VKM-n e 2011-s. Sa shkon kostoja që duhet t'u jepet banorëve për këto prona? Po, të ligjshme apo të paligjshme? Kjo i takon shtetit që ta inventarizoj, por sado që të shkoj kostoja është detyrim shtetëror për ta paguar. Aq më tepër që nuk besoj se do të shkoj 40 milion euro sa japin për Unazën e re për këtë projekt. Sepse ne vërtet e duam zhvillimin, vërtet projekti Unazës është një projekt që ka nisë nga qeveria Berisha edhe nga bashkia e Lulzim-Bashës, sepse çliron trafikun e Tiranës dhe është shumë i rëndësishëm. Nuk jemi kundra projektit, absolutisht, por jemi që projekti të transparent, mos jetë korruptiv, mos prishen më shumë shtëpi se sa duhen, sepse ka dyshime që aty prishen më shumë shtëpi se sa i duhen projektit, për arsye që në funksion të mafjas ndërtimit që nesër aty të bëj pallate. Dhe të lërohet zona tani që është momenti dhe thuhet interesi publik, dhe nesër kur tjetë zona bosh, këta që njihen si oligarkët e kullave në Tiranë, të kenë mundësi të zjerohen aty dhe të bëjnë pallate. Sepse aq shumë sa është shënjuar zona aty dhe banorët kanë dhe dyshimet e veta që vetëm nga një anë zjerohet e nga ana tjetër jo, etj kanë hedhur shumë. Zonja Zhupa, në një situatë të tillë, në fakt edhe unë do t'isha jam në mbështetje të banorëve, pavarësisht se kanë ndërtuar me apo pa leje, janë pikërisht instancat që nuk duhet t'i kishin lejuar, sepse jo çdo kush ka njohuri të duhura ku po bën shkelje apo ku nuk po bën, janë pikërisht to institucione, qofshin vendore apo qendrore, që paguhen me taksat e shqiptarëve për të mos lejuar shkelje të ligjit. Por jemi në këtë pikë, nëse do të dëmshpërbleheshin këta banorë, a nuk vihen në një trajtim të pabarabartë me të tjerët që ndër vite në fakt i kanë humbur pronat që i kishin pa leje kur kanë kaluar projekte të tyre të rëndësishme, kanë kaluar projekte investime, qofshin nga qeverisja qendrore, qofshin vendore? Nëse këta banorë duhet të shpronsohen, sepse me këta do të zbatohet ligji. Me ata nuk është zbatuar ligji dhe në fakt shumë prej tyre janë ende në procese gjyqësore, ashtu siç i këshillojnë ndonjëherë edhe banorëve të Unazës së re, po ti nuk mund t'ua shkon në gjyq ndërkohë që shtëpia të prishet. Pra duhet zgjidhesh një problemin që shtëpia mos prishet ose të marrën shpronësimin dhe pastaj të kesh pjesën gjyqësore. Kam bindjen që edhe banorët të Shkozës sot me që flasin për territorin e Tiranës, cilët e njohin Unaza e Madhe edhe më mirë, janë ende në procese gjyqësore me Bashkinë Tiranë dhe me Ministrinë e Transporteve për sa i përket të drejtës tyre ligjore, garancive të tyre juridike dhe këtyre kostove që i ka shkaktuar shteti. Po më mirë ne të vendosim një precedent pozitiv që i shërben qytetarëve, që mund të shërbej për të ardhmen, se sa të vazhdojmë me një rast negativ, sepse kështu është bërë më përpara dhe sepse kështu është shkelur ligji më përpara. Në këtë formë unë mendoj që ky është rasti i dur, prandaj edhe qytetarëve të Tiranës shpesh është bërë thirrje, sepse
Askush nuk mund ta di se kujt i vjen radha nesër. Do të vazhdoni të jeni në mbështetje të protestave të banorëve? Ndoshta ofrimi i Partisë Demokratike dalja në krah të protestuesve ka bërë edhe bashkinë, ja ka legjitimuar deri diku atë që thotë se është një protestë politike në këto momente. Jo, sepse banorët kanë bërë thirrje si neve, si kryetarit bashkisë. Para se të shkonim neve, duhet kishte shkuar kryetari i bashkisë. Nëse ai do kishte shkuar para nesh, ndoshta mund të kishte dhënë edhe një zgjidhje, sepse ai ka dorë zgjidhje. Ne kemi dorë thjesht i bashkohemi edhe të protestojmë me të. Pra ata nuk është se erdhën te Partia Demokratike dhe thanë vetëm juve ju duam edhe hajde na mbështesni juve. Përkundrazi i bën thirrje të gjithëve dhe sot e kësaj dite ata kërkojnë të takojnë kryetbashkiakun, i luten çdo ditë te dera, tentojnë të hyjnë me forcë të takojnë, po ai nuk i takon. Ndërkohë ne i takojmë, tani ky që nga faji jon që ne i takojmë dhe i dëgjojmë, apo është faji atij që nuk i takon dhe nuk i dëgjon. Pra është një luftë e cila ndërtohet në mënyrë të tillë për të thënë që ata s'kan të drejtë se është Partia Demokratike. Unë e përmenda që në nisje ka pasur edhe një reagim nga presidenti Meta në lidhje me këtë çështje. Mendoni se duhet shkojmë më tej roli i tij përveç këtij deklarimi? Presidenti ka detyra kushtetuese dhe në detyrat e tij kushtetuese lidhet marrja e informacionit nga institucionet për situatën e sigurisë kombëtare, e sigurisë juridike të njerëzve dhe besoj që presidenti ka gjithë instrumentat për të informuar fillimisht, pra për të marrë gjithë informacionet, por edhe për të kërkuar nga institucionet zbatimin e ligjit. Nuk besoj që institucioni presidentit ka forcë vendimarrëse, se nuk ka forcë vendimarrëse as te shpronësimet, as te kudo krahojë projekti, janë çështjet ekzekutive. Janë çështjet ekzekutive, por ka mundësinë që të informohet, kërkojë informacion, të evidentojnë në farë mënyrë shkelje që kjo mund të shërbejë shumë mirë banorëve pastaj edhe në procese të tjera gjyqësore, por edhe në ballafaqimin me institucionet siç është Bashkia e Tiranë dhe Ministria e Transporteve, në këtë rast autoriteti rrugor shqiptar i cili ka bërë ndonjë përgjigje her pas here të çal thjesht për të mbrojtur nga gjithë presioni i banorëve, i medias her pas here se i është bashkuar edhe kauzës i politikanëve dhe her pas here bën ndonjë reagim për të thënë që ne jemi në rregull, ndërkohë që dokumentat nuk tregojnë një gjë të tillë. Zgjerimi Unazës është një nga projektet, në fakt kryesisht i Bashkisë së Tiranës, por ka projekte të tjera të qeverisjes qendrore, teksa diskutohet buxheti e paketa fiskale, në fakt diskutohen brenda mazhorancës sepse deputetët e opozitës vazhdojnë të mos jenë të pranishëm në komisione apo në seanca kuvendore. Duket se ka një vëmendje të shtuar për të dhënë më shumë partneritete publike-private për akse të rëndësishme rrugore. Janë disa akse që unë mund t'i sjell në vëmendje, Orikum Dukat, që vjen pas rrugës së Arbrit, aksi Thuman Kashar, Milot Baldren. Në fakt ka pasur edhe reagime nga ana juaj. Jeni kundër në thelb të dhënies së këtyre akseve me partneritet publik-privat, apo problemi sipas jush qëndron tek transparenca apo modalitetet e procedurave për këto partneritete? Në parim, Partia Demokratike e ka sqaruar skemën e partneritet e koncesioneve, në fakt se tani është quajtur partneritet publik-privat për ta zbutur fjalën koncesion, se sa shumë kosto i sjellin buxhetit shtetit në vazhdimsi, pra ndër vite, sepse kur merret një angazhim sot shkohet deri në 20 vite që duhet paguaj qytetarit shqiptar, se si jepen një individi apo një biznesi caktuar që i përket një individi në mënyrë pa konkurrencë me ofertë pa kërkuar, shkon vetë biznesmeni dhe i thotë që shikon ka menduar që të ndërtoj rrugën Kashar Thuman, kam këto ofertë, dhe i thotë, sa mirë, po sa lek do? Dua një 500 milion euro, okej, merri. Pra kjo është problemi, ofertat e pakërkuara? Ofertat e pakërkuara që me të flyra, koncesionet do më thënë, edhe qeverisja e djathtë ka dhënë me koncesion, shumë shërbime apo eksakt, ka bërë me toksore, shfrytëzimin e tyre. Ka bërë me koncesion pa dhënë asgjë nga pjesa publikare, një privat, ka marrë një hidrocentrale dhe ka qenë nga më të suksesshme në fakt, ka investuar vetë atje, parat e tij dhe jo parat e shtetit, se këtu kemi një problem. Shteti jep para privatit që ti investoj dhe pastaj privati shton një pjesë nga vetja, siç ka ndodhur te check-upi. Check-upi është rasti më flagrant i koncesioneve në Shqipëri. Me stafin mjekësor të ambulancave, se njerëzit kanë dhe të prekshme dhe rrugët ju duken një gjë që nuk e dinë si funksionon. Stafi që ishte mjekësor i ambulancave, i secilës nga ambulancave të Tiranës edhe të Shqiperisë, me pagën që marrin nga shteti, pra ishen punë ndërkohë infermiere në një X doktor,
të morën 3-4 veta, i quan i dhonë dhe i thanë ju do t'jeni check-upin. Ndërkohë ata paguajnë nga ne dhe lekët ndërkohë e merr Vilma për check-up. Këta njerëz tani janë të detyruar që të bëjnë këtë punën për privatin, ndërkohë që janë punonjës shtetit dhe paguhen nga buxheti i shtetit. Pra nuk hedh një lek koncesionari që të paguajë këta njerëz për check-upin, thjesht merr. Ndërkohë që shumica e analizave që bëhen aty, përveç se bëhen thash nga stafi mjekësor, merren edhe bëhen në mënyra të tilla që ne kemi parë që burra me bar, gra me prostatë. Po, ky është shërbimi i check-upit që është dhënë prej vitesh në koncesion. Të diskutojmë pak sa rrugët që pritet të jepen në koncesion. Pse e dash këtë model? Sepse njerëzit tu e kuptojnë se ç'a ndodh, ç'a jep, ç'a ofron koncesionari, ç'a ofron shteti dhe ç'a marrin mbrapsht. Pra, ne në fund marrim mbrapsht atë që ofron shteti, se koncesionari merr vetëm lekë. Qartë, zonja Zhupa, jemi në kushtet kur sipas ekspertëve të fushës nuk kemi asnjë rrugë me standarde europiane aktualisht në Shqipëri. Synojmë të çelim negociatat e pas shumë vitesh, urojmë të mos jenë shumë vite në fakt, të jemi antarë me të drejta të plota në Bashkimin Evropian. Në një situatë të tillë ku rrugët janë në këtë gjendje, buxheti nuk mund t'i përballojë, a nuk mbetet zgjidhja e vetme me partneriteti publik-privat? Keni shumë të drejtë që Edi Rama erdhi duke u tallur rrugë, sepse qeveria Berisha bënte rrugë. Dhe në 5 vjet nuk ka bërë as 1 kilometër rrugë nga fillimi. 0. Nuk ka arritur dot të bëj as edhe 1. Dhe tani thot që unë do të bëj rrugën Thuman Kashar, se i dua t'i them të dhënat e sakta. Thuman Kashar 21 kilometra, 337 milion euro, që do të thot 1 kilometër 16,85 milion euro. Nuk ka mendje Thuman Kashar, e keni parasysh nuk ka as male, as ura, as kodra, as gjë, është fushore e gjitha dhe është me këtë çmim. Jo detyrimisht, ne kemi pasur probleme Tiranë-Elbasan për shkak të jo një studimi të duhur fizibiliteti, të paqëndrueshmërisë të tokës. Mund të jemi në një situatë të tillë ndoshta. Ju keni kryer studime të posaçme? Në të gjitha rrugët vijnë oferta të pakërkuara, në gjitha rrugët janë këto çmime të fryera. Ndërkohë që kemi po ashtu rrugën Kashar-Rogozhin, 44 kilometra, 1 kilometër 15,2 milion euro, kosto totale 670 milion euro. Kashar-Rogozhin, 670 milion euro. E kupton edhe buxheti se sa mundësi ka gjithë Shqipëria për të bërë këtë projekt të tillë. Është e pamundur dhe duket që është një gjë e fryrë për t'i dhënë oligarkëve, miqve të vet, pak nga pak ndër vite, me detyrime pastaj që edhe kur të vinte Partia Demokratike të shlyej këto detyrime që ka lënë Rama grop në buxhetin e shtetit. Prandaj ne kemi sugjeruar zgjidhjen e kësaj gjëje, sepse kjo është një grop e madhe dhe zgjidhja është ligji antimafia. Ligji antimafia që do të marrë përsipër të shikojë çdo tender, çdo koncesion, se si janë bërë procedurat, se si janë dhënë përfitimet dhe nëse kapen në mënyrë të palishme, pra me tendera fiktive të tjera. Po nëse formalisht janë respektuar procedurat, do të jetë e pamundur të ndërhyet. Në qoftë se ne do të gjejmë, pra kur futemi tender, dhe të gjejmë që çdo gjë është në rregull, këtu nuk ke asnjë mënyrë ligjore që ti ndalosh. Por duke parë ato që ne kemi denoncuar, dokumentet që kemi, mënyra se si është bërë, se si kompani kanë marrë me një bilanc prej 1.500 eurosh, asetet e tyre kanë marrë miliona euro pastaj, siç është çështja e inceneratorëve Tiranës, Elbasanit, të cilët merren nga një person i cili ishte nonem, se njifte njeri, thjesht ka qenë punonjës si Arben Ahmeta dikur dhe me një bilanc 1.500 euro a merr miliona euro. Tani më fal se unë e di që kur ti hy këtij tenderi, unë që sot i kam dokumenta, kur them unë, them Partia Demokratike, kur ti hy në mënyrë ligjore, patjetër që këto para duhet ju kthehen shqiptarëve. Këto para duhet të sekuestrohen, duhet i kthehen shqiptarëve dhe të vihen në funksion të ekonomisë shqiptare, të biznesit shqiptar, të fermerëve shqiptar, studentëve shqiptar, të cilët sot nuk kanë më asnjë shpresë në këtë vend, sepse parat mblidhen nga një grush njerëzit, as nuk investohen më, sepse bëhen kulla që të cilat shumica nuk e di kush do i mbushi, se ca janë bosh nëpër Tiranë, dhe kemi në një situatë të cilët bëjnë vetëm atë pastrimin e parave, të cilat u prodhuan me super prodhimin në Shqipëri, si Shqipëria hambar i drogës, i hashashit, i kanabisit, kalojnë në laboratore. Zonja Zhupa, ju keni qenë shumë aktive edhe më herët, por veçanërisht së fundmi po bie dukshëm në sy për shkak se deputetët e opozitës nuk janë as në komisione dhe as në seanca kuvendore. Do të vijoj?
Po, do të vijë, Partia Demokratike në fakt ka zgjedhur që mos tjetë fasade një parlamentit të palishëm, parlament që ka buruar nga blerja e votës, e cila është faktuar tani më edhe vetë nga prokuroria, nga përgjimet e prokurorisë shqiptare. Pra e dim se janë bërë zgjedhjet nga Vdyllajt në Durrës, e dim se janë bërë nga Bajrat në Shkodër, e dim se janë bërë nga Ndokajt në Lezhë, sepse kanë dalë nga përgjimet e prokurorisë, pavarësisht se ne i kishim thënë edhe më përpara se si bisedohet për blerjen e votës. Jemi një vit para zgjedhjeve vendore. Më pak se një vit në fakt. Do të kemi sigurisht më pak muaj mbeten deri në zgjedhjen e 61 kryetarëve të rinj të bashkive. Beteja është për zgjedhje. Si do të vijojë beteja? Beteja është për zgjedhje të lira edhe të ndershme. Më thënë, duke thënë parimin, kam thënë që Partia Demokratike do të tentojë në çdo mënyrë të shkëpusi lidhjen e para, të shkëpusi lidhjen e politikanëve me krimin, dhe për këtë ne kemi, pra parlamentin ne e përdorim, pra nuk jemi në situatë bojkoti, sepse ne aty kemi depozituar një iniciativë kushtetuese dhe pastaj ligjore që lidhet me vettingun e politikanëve, dhe kjo ka thelbësisht shkëputjen e krimit, e lidhjes së krimit me politikanët. Në mënyrë të tillë, duke filluar këto mekanizma, siç filloi mekanizmi dekriminalizimit dhe nxori zyrtar, nxori deputet nga parlamenti, nxori zyrtar nga zyrat e shtetit, kështu të filloi dhe ky mekanizëm i vettingut politik dhe pastaj të kalohet në një reformë zgjedhore tërësore. Koha është, mjafton vullneti politik. Vullneti politik ka munguar deri tani nga mazhoranca, duke e shtyrë këtë, duke e çuar të njëjtin ligj përsëri në Venecia, ndërkohë që ky ka qenë se është vettingu për gjyqtarët, është vettingu për policët, është e njëjta gjë tani, s'ka se si mos jetë për politikanët kur është për këta njerëz. Dhe kjo është beteja jonë e radhës. Pra, vettingu në politik dhe ligji antimafia si dy elemente, dy shtylla, të cilat çojnë pastaj në një reformë zgjedhore totale, pra në dekriminalizimin e zgjedhjeve kemi quajtur neve, një proces i cili na çon në zgjedhje, qoftë vendore, qoftë përgjithshme, kurdo që ato të jenë, në një proces të kenë garanci njerëzit që po votojnë dhe jo kriminalët po vendosin fatet e tyre, jo Avdyllajt, Bajrat, Çurbjat etj, Rama, Raja me shok, se janë bërë kaq shumë emra kriminal, deputet kriminal që e ketë pamundur që ti t'i ndash, të vendosin fatet e shqiptarëve se kush do t'i marrë mandatet, se kush do t'i marrë bashkinë, dhe pastaj këta politikanë janë të detyruar të japin llogari te këta kriminal që i kanë zgjedhur, jo tek banorët e qytetarët, sepse qytetarët kanë pas zë në zgjedhjen e tyre, janë këta që kanë vendosur që ata të jenë në ato pozicione.